السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mesih për mëtulli selam kishte marrë një shpallje kur akoma nuk kishte marrë urdhërin nga Zoti për të deklaruar se ishte Mesih dhe Mahdi. Madje këtë shpallje kishte marrë për disa të herë edhe më vonë. Kjo shpallje vjon kështu: yansuruka rijalun nuhi ilehim minas sama. Dhe më thënë, burat që do të vinë për të të mbështetur, ne i kemi frumzuar prej qiellit. E pastaj në vitin 1907 mori edhe këtë shpallje, ya'tuna min kulli fajjin amik. Do më thënë, ata do të vinë nga vendet e largëta. Kjo shpallje vjon të përmbushet në madhështi në format të ndryshme, njerëzit të ndryshëm nga vendbënime të ndryshme i vinin Mesihut të premtuar selam gjatë jetës së tij, ndërsa pas vdekjes së tij vizitorët e shumt vinin te kalifat e tij për të bërë ndihmës dhe kontribues në misionin e Mesihut të premtuar selam. Madje këta njerëz vazhdojnë të vinë e sot kësaj dite. Zoti jo vetëm që anon zemrat e atyre drejt këtij xhamati që të japin ndihmën e tyre, por u ngjall atyre ndjenjat e përkrahjes, përkushtimit, pasionit dhe të entuziazmit në përmbushjen e misionit të Mesihut të premtuar selam. Ata jo vetëm që i kushtohen tërësisht kësaj detyre, por bëhen sultanun Nasir, pra mbështetës të tij të fuqishëm. Për kalifat e tij ata bëhen krah të djast. Disa prej tyre sipas porosisë kuranore të faqih fi din studiojnë fen dhe u apërcjellin mesazhin e Islamit bashkë kombësve të tyre, ndërsa gjithë jetën ja kushtojnë këtij misioni madhor. Disa prej tyre kishin ardhur nga vendet ku deri në gjysmën e shekullit të 20 duheshin deri në 6 muaj që letrat të mbërinin në adresat e tyre. Prandaj ardhja e këtyre njerëzve në qendrën e xhamatit nga vendet e tilla e pastaj përkushtimi i tyre në studimet fetare, dedikimi i jetës për hir të fesë dhe pastaj përmbushja e këtij betimi me një besnikëri të pashembull, gatishmëria për të ofruar çdo lloj sakrifice në përmbushjen e misionit të Mesihut të premtuar selam. Të gjitha këto jo vetëm
që argumentojnë për ऐसे इलाकों के लोगों vërtetësinë e Mesihut të premtuar alayhis salam, के लिए por vimësia e kësaj lloji sakrificash është një provë pa kontestueshme për vërtetësinë e kalifatit në xhamatin Ahmedia. जिंदगियां Kjo gjithashtu vërteton se njerëzit e tillë वफा के साथ kanë shpirtra të pastra को निभाना dhe natyrë të ciltër, और हज़रत मसीह e prandaj mëshira e Zotit i përzgjedh ata dhe i shndron në yje të ndritshme të qiellit. Sot हाँ ये बात dua të flas pikërisht मसीह për një shërbëtor të sinqertë të përkushtuar të xhamatit, वहाँ आज të nderuar ऐसे लोगों की Abdul Wahab Adem, i cili nga një vend i largët afrikan mbriti në qendrën e xhamatit për të studiuar fenë dhe për të bërë mbështetësi i saj i fuqishëm. इस बात की भी Ai erdhi me një vendosmëri ऐसे लोग se do t'je dalë kësaj detyre me të gjitha aftësitë e mia. और इनकी इस खसूसी Ai erdhi në Rabua, në Pakistan, खुदा ताला në një kohë kur qyteti ishte në fazën fillore, की नजर उन पर पड़ती ndërsa lidhje me kontinentin afrikan kërkonte muaj të tërë. है चुनकर Ky vllai ynë, shumë i dashur dhe i nderuar, ishte një ushtar besnik i kalifatit. Ai vepronte duke u bindur çdo urdhri të kalifit të kohës. Madje e pranonte me gjithë zemër dhe merakosi për të përmbushur jo vetëm porositë sa do të vogla të kalifit, por edhe dëshirat e tij gjatë periudhës 8 vjeçare që unë kam shërbyer në Gan. इल्म Unë gjithnjë e kam parë të përkushtuar ndaj kalifatit, दिलाफत का सुल्तान नसीब pikërisht në përputhje me ato që kam shprehur pak më parë. इस काम को Madje भी तमाम तरह से kur unë jam zgjedhur në pozitën e kalifatit, ai nuk shfaqi asnjë ndryshim në besnikrinë e tij, si dhe qëndroi i palëkundshëm në nënshtrim dhe bindje ndaj meje, अफ्रीका में siç राब्ते भी ju të gjithë jeni me dijeni महीनों बाद होते se para disa ditësh i nderuari Abdul Wahab Adem sahibi ka ndruar jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. जाने से Ne të gjithë jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. इशारे पर चल Ai pasi të qëndroi gati për një vit këtu në Angli, की तरफ से आए ishte kthyer për në Gan në fund उसे të shkurtit apo në muajin mars. फजर से Kontributet e këtij shërbëtori të devotshëm janë shtrirë खलीफा वक्त के छोटे से छोटे për gjatë gjysmë shekullit बल्कि ख्वाहिश dhe i kam shumë të vështirë të rrëfej për personalitetin, tiparet, shërbimet, kontributet apo disa nga ngjarjet të besnikrisë së tij në një kohë aq të shkurtër. Megjithatë, खिलाफत के साथ do të pashtroj shkurtimisht këto çështje që ndriçojnë disa anë të jetës së tij. Familja e tij përqafoi xhamatin përmes prindërve të tij. इताअत Djali i tij Wahab sahibi के më tregoi se i ndjeri ishte musliman ahmedian qysh për lindjes. I ati i tij Suleiman Adem sahibi पिछले दिनों dhe ama Aisha Akwa Woro बात हुई है kishin përqafuar Ahmediatin në kohën kur Basharat Ahmed Bashir sahibi ishte amiri dhe imami i Ganës. Atëherë i ati i Abdul Wahab sahibit shërbente si muallim, pra si mësues feje. अरसा Abdul Wahab sahibi ishte ende i vogël kur i ati i tij u nda nga jeta. Ema e tij i kishte treguar शख्सियत se i ati kishte shumë dëshirë që djali i tij të bëhej misionar. की अफवाहों के किस्सों को Andaj për të plotësuar dëshirën e babait, nëna e tij e nisi për në Rabua, Pakistan, bashkë me Basharat Ahmed Bashir sahibi. Deri atëherë Abdul Wahab sahibi nuk kishte parë as fotografinë e babait. Para pak kohën dikush ja kishte treguar fotografinë e babait të tij dhe aty ai kishte njohur baban e tij. बताया I ndjeri Abdul Wahab sahibi kishte lindur në dhjetor të vitit 1938 के आदम në fshatin Brofo Jedru në rrethin Adansi të rajonit Ashanti. Arsimin fillestar e ndoqi në United Middle School, ndërsa përfundoi arsimin e mesëm në Kamasi në Ahmadiyya Secondary School. Në vitin 1952
ai u nis për në Arabua, Pakistan dhe u regjistruar në institutin teologjik që njihet ndryshe Jamia Ahmedia. Ai kreu studimet e tij në vitin 1960 dhe mbrojti titullin Shahid. Pastaj u kthye në Gan dhe shërbeu në disa vende si misionar rajonal. Ai deri në vitin 1969 shërbeu në rajonin Bronx Ahafo, pastaj u caktua drejtor në një institut teologjik, Jamiat al-Moshirin, i cili u hap në salt pun Gan. Në atë ku shtëpit e misionit nuk ishin vetëse shtëpi të vogla për e qerpiq, që nuk ishin as banje. Banjat formoheshin duke varur rogoza plishi mbi kunja druri. Në koncept të tillë nuk ekziston më në Afrikë. Ai vetëm kishte rrëfyer se për të bërë dush vihe kovë me ujë mbi 2 tullat dhe kjo shërbente si banjo. Kjo ka qenë gjendja në fillim. Më vonë Abdul Wahab Sahibi u caktua si zëvendës imam në xhamin Fadl në Angli. Ai kreu këtë detyrë deri në vitin 1974. Në vitin 1975 ai u transferua në Gan si amir dhe krye misionar i saj dhe vazhdoi suksesshëm këtë detyrë për 39 vjet derisa u nda nga jeta. Ata që kanë përpiluar historinë fillestare të xhamatit në Gan shkruajnë se kur u rrit ndjeshëm numri i xhamatit, atëherë u vendos se në vend të mësuesve fetar apo muallimin të shtohet numri i misionarëve lokal. Madje kalifi dyut radhiyallahu ta'ala anhu porositi që të silleshin disa djema nga Ghana në Arabua, Pakistan, që të arsimoheshin dhe edukoheshin në mjedisin e xhamatit. Atëherë 2 adoleshent, Abdul Wahab bin Adam Sahib dhe Bashir bin Saleh Sahib në moshën 14 o 15 vjeç u dërguan në Pakistan. Të dy djemt punuan jashtëzakonisht shumë për të përfunduar shkollën e tyre. Në vitin 1957 Bashir Ahmed Sahibi u sëmur rënd nga vapa përvulluese e Pakistanit. Ai u dërgua në Gan, por kjo sëmundje rezultoi fatale për të. Dhe më datën 16 nëntor 1958 Bashir Sahibi ndroi jetë kur ishte vetëm 19 vjeç. Abdul Wahab Sahibi pavarësisht kësaj ngjarjeje të rënd vazhdoi shkollën. Ai qëndroi plot 8 vjet në Pakistan. E mbrojti titullin Shahid dhe u kthye në vendlindjen e tij si një misionar qendror. Deri në atë kohë, numri i xhamatit ishte rritur konsiderueshëm dhe tashmë ata ishin më të gatshëm dhe më të pasionuar për të dërguar fëmijët e tyre në Jamia Ahmedia në Pakistan. Kjo bëri që nga Jamia Ahmedia Pakistan dolën 8 apo 10 misionarë me origjinë nga Afrika. Pastaj për shkak të disa sanksioneve, kjo punë u ndërprej. Megjithatë, sot ata kanë institutin e tyre, pra Jamia Ahmedia në Gan, ku përgatiten misionarë të fesë islame. Kjo Jamia sot është bërë ndërkombëtare dhe këtu studentë nga mbar Afrika dhe vinë për të studiuar dhe pas përfundimit të studimit e mbrojnë titullin Shahid. Kur Abdul Wahab Sahibi ishte ende në Pakistan, njëherë erdhi ambasadori i Ganës për një vizit zyrtare në Rabua. Indjeri i shpjegoi ambasadorit se si u themelua qyteti i Rabuas dhe sa ka qenë se ka qenë toka djerë dhe banorët e saj kanë dhënë sakrificat e jashtëzakonshme për ta populuar atë. Ai i kishte shpjeguar këto detaje në një mënyrë të tillë saqë zoti ambasadori u shpreh se nëse dikush nuk beson në Zot dhe dyshon për ekzistencën e tij,
atëherë i mjaftojnë vetëm këtu ngjarje se si ishte themeluar qyteti i Rabuas që të bindet për qenien e Zotit. Ai nuk humbisti asnjë mundësi për të bërë thirrje ndaj Islam Ahmediatit. Duke rrëfyer periudhën fillestare që ai kishte kaluar në Rabua i përshkruan, aso kohë nuk kishim drita në Rabua, nuk kishim as ujë të pishëm. Dhe për të siguruar atë duhet të shkonim larg. Nuk ekzistonte asnjë godin. Madje edhe çatit e konviktit ishin prej qerpik, ndërsa dyshemet ishin të pashtruara. Gjatë shiut çatit pikonin, ndërsa uji rrinte ndenjur mbi dysheme. Ai me shaka thoshte se nga njëherë valigjat tona lundronin në ujë. Pra e tillë ka qenë situata aso kohe. Më vonë xhamati mori në godin Ahmednagar dhe aty filloi xhamia. Për studentët e huaj u ndërtuan një konvikt i veçantë. Aty ishin studentë nga Anglia, Gjermania, Shëbaja, Trinidadi, nga Kina. Nga Kina ishte Usman Sahibi, Ibrahim Wan dhe Idris Wan Sahibi. Pra, përveç një dy studentëve të cilët përfunduan ciklin e plotë të mësimit dhe morën titullin e misionarit, të gjithë të tjerë qëndruan shkurt dhe studiuan për pak kohë dhe pastaj u nisën drejt vendeve të tyre për të shërbyer atje. Indiri Abdul Wahab Sahibi rëfen se kur ishte student në Xhamia Ahmedia i erdhi një periudhë kur i kishte shumë vështirë të kuptonte lëndët si retorik apo fik, domethënë jurisprudencën islame në gjuhën urdu. Ju afruan datët e provimit dhe ata e mundonte brenga se si do të merrte provimet. Shoku i tij nga Tanzania, zotri Amri Ubedi Sahibi, i cili më vonë do të shërbente si ministër në atë shtet, e këshilloi që të shkonin te Maulana Ghulam Rasul Rajeki Sahibi dhe i kërkonin që të lutej për ta. Kështu që ata shkuan në shtëpinë e tij. Maulana Rajeki Sahibi po lexonte një libër, por kur ai i pa këtë librin e la Manjan dhe e pyeti çfarë problemi keni ju. Atëherë Amri Ubedi Sahibi i tha se unë dhe Abdul Wahab Sahibi jemi student në xhamia dhe tani shumë afër kemi provime, por kemi shumë vështirësi në studime. Prandaj kemi ardhur për të kërkuar për lutje. Me të dëgjuar këtë fjalë, Maulana Rajeki ngriti duart dhe u tha që të bashkoheshin në lutje. Pas përfundimit të lutjes, Maulana Rajeki u tha se gjatë lutjes pash një vizion. Pra ai tha se gjatë lutjes pash një vizion se Mesihu premtuar selam kishte dorën e tij mbi kokët tuaja. Unë mendoj se Allah i Madhërisëm përmes mirësisë së Mesihut premtuar selam do t'i bekojë me suksese. Pra Abdul Wahab Sahibi rëfen se fjalët e tij dolën plotësisht të vërteta. E Zoti na hoxhi të gjitha mundimet. Teza e testit na u duk mjaft e lehtë. Dhe kur dolën rezultatet, Maulvi Abdul Wahab Sahibi ishte i pari në grupin e tij. Maulvi Abdul Wahab Sahibi ishte me fat se fitoi disa përparësi. Ai ishte afrikani i parë që shërbeu si misionar qendror. Ai ishte amir dhe kryemisionar i parë afrikan. Ai ishte i pari ahmedian afrikan i cili shërbeu si amiri lokal i Rabuas, duke përfaqësuar kalifin e Mesihut të premtuar selam. Ai ishte gjithashtu misionari i parë afrikan i cili shërbeu në vendet evropiane. Ai ishte i pari afrikan i cili shërbeu si antar nderi i Këshillit të Jurisprudencës. Ai realizoi disa udhëtime në drejtim të Kanadas, Gjermanisë, Beninit, Malit, bregut të Fildishtes, Nigerisë, Burkina Fasos, Liberisë, Sierra Leonit dhe Jamaikës në përfaqësim të qendrës së xhamatit. Ai realizoi disa punime shkencore në lidhje me islamin dhe racizmin dhe islamin dhe fen krishtere. Kishte themeluar një fondacion kushtuar nënës së tij dhe ky fondacion u vinte në ndihmë njerëzve në nevojë. Xhamati Musliman Ahmedia e Ganës shënoi arritje të jashtëzakonshme gjatë kohës së presidencës së tij. Në fillim xhamati kishte disa shkolla dhe më vonë u përruan shkolla të reja. Disa u stabilizuan dhe u përmirësuan ndjeshëm. Tashmë xhamati drejton më shumë se 400 shkolla, një kolegj pedagogjik ku trajnohen mësuesit
mësuesit Jamiatul Mubashirin dhe Jamia Ahmedia International në Ghana. Po kështu xhamati drejton 7 spitale të mëdha dhe 2 klinikë homeopatie. Përpos tyre xhamati po kontribuon edhe në veprimtari humanitare. Media elektronike dhe ajo e shtypur i japin rëndësi të jashtëzakonshme xhamatit ton. Ata kanë vendosur billboarda të mëdha përgjatë 2 rrugëve të njohura kombëtare, ku shfaqet ma pamja e Mesihut të premtuar selam me përshkrim: Mesihu që keni pritur ka ardhur dhe është ky. Pra çdo kush e shikon këtë reklam dhe kështu ata po përhapin mesazhin e Islamit në mënyrë shumë të hapur. Ndër çmimet e fituara për ti është çmimi ambasador i paqes dhënë nga Interreligious dhe International Federation for World Peace të SBA-s, çmimin që ai mori në Korenë e Jugut, për të njohur dhe për të vlerësuar kontributet e tij në aspektin arsimit, bujqësisë dhe mbrojtjes e harmonisë kombëtare. Qeveria Ganiane i dha çmimin Companion of the Order of Volta. Më 10 nëntor 2007, duke njohur kontributet e tij, një ndër universitetet më prestigjioze të Ganës, Universiteti i Kap Kostit, i dha atij titullin e doktorit. Kjo është rezultati i përpjekjeve dhe kontributeve të sinqerta që përpos shërbimit ndaj besimit, Allah lartësuar e bekoi atë edhe me titull dhe nderime të botës materiale. Po të mos dedikonte jetën, kush e di se çfarë ishte Abdul Wahab sahibi, se ku të shërbente. Në arenën ndërkombëtare ai mbante këto përgjegjësi: antar i Qendrës Ganiane për Zhvillimin Demokratik, zëvendës kryetari i nismës Ganiane të Integrimit, antar i Këshillit Kombëtar i Paqes, bashkëthemelues dhe kryetari i Këshillit Kombëtar i Feve, ish antar i Komisionit Kombëtar të Pajtimit. Në vitin 1974, kur ai shërbente në Angli, muslimanët ahmedianë në Pakistan përballeshin me persekutime dhe përndjekje të rënda. Molvi Abdul Wahab sahibi, duke bashkëpunuar me imamin e xhamisë Fadl, kaloi netët e tëra në detyrë, duke i përcjell lajmet medias britanike dhe asaj perëndimore. Në vitin 1974, i ndjeri Abdul Wahab sahibi u emërua kryeredaktor i revistës Muslim Herald. Ai nisi 2 rubrika të reja në revistë. Njëra titullohej Ditar i Londrës, në të cilën botohej veprimtaria mujore e xhamatit të Anglisë, ndërsa në rubrikën tjetër titulluar Ju përgjigjemi pyetjeve tuaja, botoheshin përgjigjet të argumentuara të pyetjeve që vinin në adresën e redaksisë. Përveç kësaj, i ndjeri gjithashtu mbajti disa referate në rrethin bujqëstudimor të xhamisë së Londrës, në të cilat trajtoheshin në mënyrë shkencore pyetjet e brezit të ri. Zotri Kavasi Beko Arthur, zëvendës president i Ganës, u shpreh për vdekjen e tij se ai ishte një udhëheqës i shquar i kombit tonë. Qeveria e Ganës bashkohet me familjen e tij dhe xhamatin musliman Ahmedia në këto momente të dhimbshme të ndarjes nga jeta të këtij lideri të pashembull. Shumica nga ne do të mbajmë kujtimin e tij për promovimin e paqes në këtë vend. Ne s'mund të harrojmë as përpjekjet e tij dhe të xhamatit musliman Ahmedia të Ganës, të cilin ai udhëhoqi për një periudhë të gjatë për ngritjen dhe zhvillimin e arsimit. Ne duke i thënë lam të mirë këtij studiues dhe prijesit fetar, me një zemër të trisht i lutem e Zotit për vendosin e saj paqeje në vendin tonë, për të cilën ishte përpjekur ai gjatë gjithë jetës. Ish presidenti i Ganës, Zotri John Agjekum Kufor, u shpreh: ai ishte një lider i madh fetar dhe kombëtar. Doktor Mustafa Ahmed, deputet në parlament dhe ministri i shtetit, u shpreh: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi.
Sot gana ka humbur një lider. एक अजीम शान Sot gana ka humbur një ndër bijtë e saj krenar. अजीम शान रहमान Përpjekjet e tij për themelimin e paqes do të vijojnë të sjellin fruta popullit ton. Ne do t'ju kujtojmë gjithmonë për shërbimet tuaja vetmuhuese, për zhvillimin dhe suksesit ton. हम में से बहुत से मौलवी वहाब आदम को उनकी इस मुल्क में Allah i dhënë xhenetin Firdos. हमेशा याद रखेंगे Kryepeshkop i kishës katolike në Akra, Zotri Charles G. Palmer Buckle tha, के फरोग के लिए की गई कोशिशों को भी फरोमोश न ai ishte pishtar i palodhur. कर और मजहबी रहनुमा को Ai ishte pishtar i palodhur i shërbimit humanitar. जिस समय Ai duke qenë korrier i paqes gjatë gjithë jetës shpërndau dashurinë e Zotit. Parimet e tij të larta që ai ju përmbajt gjithë jetës qofshin të paharrueshme. कौमी रहनुमा थे Kryepeshkop i kishës metodiste dhe kryetar i konferencës kombëtare të paqes Reverend लहराजों Profesor Emanuel Asante shkroi, ने एक काबिल फख्र बेटा खो दिया नाना ने अपना एक काबिल फख्र një paqedashës, adhëtar dhe aktivist i paludhur i pajtimit dhe bashkimit, उठाती चली जाएगी kaloi pa pritmas te Zoti i tij. Konferenca kombëtare e paqes do t'ju përmbahet gjithnjë e parimeve të tij që ai vendosi për promovimin e paqes. चार्ल्स जी Përveç këtyre janë edhe mjaft përshtypje të tjera. जो कैथोलिक Përfaqësuesi i Ministrisë së Punëve të Jashtme, Haxhi Muhammed Gado Sahibi, i cili shërben si zëvendës kryetar i Këshillit Kombëtar për Paqen, në shpreh, कहते हैं ne kemi humbur një shtyllë të fuqishme të komunitetit musliman. थे पैगंबरदार थे Ai krijoi ur lidhse midis feve të ndryshme. की मोहब्बत को बांटते रहे Molvi Abdul Wahab Sahibi नजरियात ishte një lider i shkëlqyer dhe një udhëheqës bashkues, i cili pjesën më të madhe të jetës së tij kishte kaluar në shërbim të njerëzimit dhe krijoi dhe mbarsoi lidhje midis tyre. चर्च के सदर बिशप Hasan बिशप Wahab Sahibi, djali i të ndjerit, gjithashtu अमन पसंद मुहिब वतन ka shkruar करने वाला disa përshtypje lidhur me jetën e babait të tij. Ai shkruan se babai im ishte me të vërtetë shërbëtor besnik i kalifatit. क्या मैं अमन के लिए Ai në çdo çështje merrte udhëzime nga kalifi i kohës. Nganjëherë dërgonte kalifit çështje shumë të vogla dhe i kërkonte udhëzim për ta. Për shembull, vetëm një javë para vdekjes, doktori duke parë dobësinë e tij fizike dhe gjendjen e rëndë shëndetësore, e këshilloi që të shtrohej në spital. Atëherë ai ja ktheu, kërkoi një lej kalifit, pastaj do ta vi unë. खाना का एक बड़ा Në lidhje me aspektin e mirënjohjes, ai shkruan se babai im kishte përvojë të gjatë në jetë. यहाँ Prandaj çdo ngjarje që na rrëfente ai na linte përshtypje shumë të thella. कम्युनिटी घाना का एक Në vitin 1990, आपके दरमियान kur një ndër djemtë e tij shkoi jashtë shtetit, atëherë ai ju ankua të ndjerit अजीम और pra babait të tij për vonesën në lidhje me kontakt जिंदगी का बड़ा me familjen. Pra letra mbrinte me shumë vonesë në atë kohë kur nuk ishin lehtësisë. Në atë kohë nuk ishin lehtësitë e internetit apo të emailit. Molvi Abdul Wahab Sahibi i tha se shiko, kur vazhdoi shkollën në Rabua, Pakistan, duheshin 6 muaj që letrat e mia të mbrinin te nëna ime. Ju duhet të jeni mirënjohës se sot kemi më shumë lehtësira. खिलाफत अहमदियत के हकीकी वफाशार Pastaj lidhur me përkushtimin e tij ndaj punës, djali i tij shkruan se ne kemi parë që nga një herë ai fillonte punë më një herë pas faljes së sabahut dhe përveç pushimeve të namazeve apo të vakteve vijonte punë pa ndërprer gjithë natën derisa vinte koha e sabahut tjetër. Në ditët të fundit, për shkak të sëmundjes ai s'mund të rrinte të ndenjur për një kohë të gjatë. Kështu që e shikonim se ishte i shtrirë dhe vjonte me punën. इस हवाले से जो भी वाकयात सुनाते हैं उनका हमारे अखलाक पर बहुत गहरा असर होता है 1990 में जब इनका एक बेटा Shkuante letra të gjata dhe njoftime të tjera. Unë deri vonë kam marrë letrat prej tij. Mua veçanërisht kur shkuante letrat i shkuante vetë, madje gjithmonë në gjuhën urdu. Djali i tij shkruan se babai im gjithnjëherë ishte i gëzueshëm. Gjatë periudhës së sëmundjes ne 6 महीने का वक्त
ne dini mjaft mirë se ai nuk është i mirë dhe vazhdon një luftë me jetën, por prapse prap ai kur nuk tregonte mundimet dhe dhimbjet e tij. Sa herë që e pyesin për shëndetin, ai përgjigje se jam më mirë, ndërsa e shikonim se ai përkeçsohet dita ditës. Gjatë këtyre ditëve të vështira ai na ngushëllonte duke na treguar barsoleta. Vuante nga një sëmundje e rëndë dhe përballoi me shumë guxim dhe durim. Këtë mund të bënte vetëm ai që i beson sinqerisht Zotit dhe duron për të fituar pëlqimin e tij. Disa persona u shprehen se ai gjë nuk dinte për sëmundjen e tij. Pra vuante nga kanceri në pankreas. Ai dinte shumë mirë për rrezikun e sëmundjes. Ashtu siç ishte i kënaqur me jetën e tij, ai pajtohej me Zotin edhe për sëmundjen e tij, se nëse do Zoti më shëron, ndryshe do të ndodh vetëm dëshira e tij. Në lidhje me këtë, Zubair Khalil sahibi nga Gjermania shkruan: "Jam me fat që vitin e kaluar pata mundësi të shoqëroja atë te një mjek specialist për vizitë në Gjermani. Kur mjeku i njoftoi për këtë sëmundje, vdekje prurse, ai u përgjigj me buzëqeshje: "Kam një Zot. Nëse kalifi i kohës lutet për mua. Nëse Zoti ka vendosur për vdekjen time, atëherë jam plotësisht i pajtuar me këtë." Mjeku mbeti i habitur nga kjo bisedë. Dikush ma ka shkruar se ju keni dalë në televizor dhe deklaroni se Amiri Ganës është nur. Në lidhje me mikpritje, djali i tij tregon se kushdo që vinte për të takuar atë, ai vetë servirte lëng frutash. Disa nga shokët e mi, shkruan djali i tij, qofshin musliman apo jo musliman, më kanë treguar se Abdul Wahab sahibi sille me ne njësoj se sille me fëmijët e vet. Sa herë që dikush i kërkonte këshill, ai e ndihmonte. Me që në Gan arra e kokosit kultivoi shumë dhe u servire musafirve, edhe Abdul Wahab sahibi i mbante veçanërisht në frigorifer dhe i shërbente musafirve me këtë. Para pak kohash Mubarak Ahmad Sahib Zafar kishte shkuar në Gan. Ai rëfen se pavarësisht nga gjendja e rëndë shëndetësore, kishte dëshirë të hapte arrën kokosi dhe të fuste pipës me dorën e vet. Ai mezi ngrinte dorën, andaj me ndihmën e të tjerëve përpiqet të fuste pipën. Pra, deri në momentin e fundit vazhdoi të ruante këtë tipar dhe të përmbajë atij. Bashortja e Zotri Bashir sahibit shkruan: Abdul Wahab sahibi përfundoi studimet dhe u bën një misionar i suksesshëm. Ai që nga fëmijëria që modest i përullur. Në vitin 1954, kur u martova me Bashar sahibin, Abdul Wahab sahibi vinte në shtëpinë tonë dhe më kërkonte këpucat e Molvi sahibit që t'i ilustronte ato. Unë kisha shumë merak sepse ai do të bëhej misionar dhe si mund ta pranoja një shërbim të tillë për ti. Megjithatë, ai ngullte këmbë, sepse donte të shluante në çfarëdo lloj mënyre favorin që Bashar sahibi kishte bërë duke sjellë në Rabua. Veç kësaj, respektonte shumë mësuesin. Kishte shkruar një artikull të gjatë për vdekjen e Bashar sahibit. Për sa i përket dhemshurisë së tij, djali i tij rrëfen se ka mjaft raste kur ai shfutzoi lidhjet e kontaktet e tij për të ndihmuar të tjerët. Shpesh ndihmonte edhe ata që nuk i njihte personalisht. Një herë erdhi një gruajve, ajo duke treguar situatën e saj të vështirë i kërkoi që të ndihmonte për të filluar një punë të thjeshtë. Për këtë i duheshin mjetet financiare. Babai im e ndihmoi atë, edhe pse kurrë nuk e kishte takuar më parë. Sule me shumë dashuri dhe përkthjelje me fëmijët. Ai gjithmonë mbante tullumbatse dhe çokoladata të tjerë në xhep dhe u jepte fëmijëve. Dikush më kishte quar ankesë kundër sjelljes së tij. Unë isha përgjigjur se unë nuk besoja në gjë të tillë. Megjithatë ai shkrova gjithçka që kishte shkruar ai në letrën e tij. Atëherë Abdul Wahab sahibi më ktheu përgjigjen se unë përpiqem të kujdesem për të tjerët
dhe nga një herë duke rënduar veten. और चाहती है कि छोटा Pra gjithmonë ekziston një segment në shoqëri që pavarësisht mirësjelljes मदद की जरूरत है, dhe favoreve nuk pushojnë sa ankuari dhe të kritikuari. लेकिन इसकी मदद Në lidhje me lidhshmërinë dhe nënshtrimin ndaj kalifatit, ai nuk merrte asnjë hap pa marrë leje हमेशा nga kalifi. हर बच्चों को जब भी मिलते उनके तोहफे गुब्बारे Doktor Tathir Sahibi shkruan se Abdul Wahab Sahibi kishte si tipar të shquar se në çdo çështje t'i binte kalifit. Gjatë kohës së kalifit të katërt Rahimullah Alej, kur ky ishte doktor në Gan, ata morën një propozim nga një radiografer jo ahmedian për të instaluar sistemin e grafisë në spitalet e xhamatit. Kjo ofertë duke shumë e leverdishme për spital. Por kur unë e pyeta Abdul Wahab Sahibin, ai më tha se para se të vendosit ndonjë gjë, duhet të marrim leje nga huzuri e pastaj do ta bisedojmë konkretisht. Pra kur kërkuam leje nga kalifi, neve nuk na u dha leje. डॉक्टर तस्वीर सब लिखते Dhe kështu shpëtuam prej një situate të padëshiruar. Mahmud Nasir Thaqib Sahibi, amiri i Malit, shkuan se përpara unë shërbeja në Burkina Faso, Abdul Wahab Sahibi kishte qenë misionar atje dhe ishte një model i shkëlqyer për ata që erdhen më pas. Unë pata fat për të takuar atë disa herë në fshatin Sabakte nga Kampara të Kasolle, në të cilën Abdul Wahab Sahibi jetonte gjatë qëndrimit të tij në Burkina Faso. Fal përpjekjet e tij, xhamati registrua atje në vitin 1986. Në vitin 2005, kur e dërgova për të më përfaqësuar në Gjelsa Salanën e 2005-s, e 2005-s, ai refeu disa nga kujtimet e tij të lidhura me xhamatin e Burkina Fasos. Xhamati e Burkina Fasos është themeluar për ti. Në rastin e 100 vjetorit të xhamatit u nis një karvan bicikletash nga Burkina Faso. Abdul Wahab Sahibi dërgoi mesazhin se ai personalisht do t'i pres ata në Tambale. Ai pavarësisht nga angazhimet e tij, mbriti atje duke udhëtuar afro 300 milje dhe kështu i priti biciklistët në kufi. Hafiz Moshut Sahibi shkruan se një herë flet për huzurin, që një herë kalifi kishte porositur se me që jo ahmedianet kanë përhapur lullë thashë themesh rreth ahmedianëve, kinse ata nuk bëjnë hax, andaj kisha nisur një plan sipas të cilit misionarët tanë duhet të bëjnë hax. Pra, Moshut Sahibi thotë se unë i thash Abdul Wahab Sahibit se ju gjithmonë propozoni emrat e personave të ndryshëm, ndërsa emrin tuaj kur nuk e propozoni. Ai më ktheu një përgjigje të menjëhershme dhe tha unë jam haxhi. Moshut Sahibi nuk e kuptoi këtë dhe duke parë shqetësimin e tij, Abdul Wahab Sahibi i tha se kisha ndërmend për të bërë haxh në kohën e kalifit të tretë Rahimullah Alej. Por ministri i çështjeve fetare të Ganit ishte një musliman dhe për shkak të paragjykimeve ndaj xhamatit ai nuk lejoi që të merrte vizë. Pas pak kohësh takova kalifin e tretë Rahimullah Alej dhe kalifi më pyeti për arsyet e refuzimit të vizës. Kur Abdul Wahab Sahibi ja tregoi arsyet, kalifi mbajti heshtje për pak qaste dhe i rinte për sehir. Pastaj i tha se Zoti sapo më tregoi një vizion dhe pash që ishte duke bërë tevaf në Qabe, ndërsa bashkë me ty ishin 60 deri 70.000 njerëz të tjerë. Kështu që më tha se janë tashmë haxhi. Një ndër vetit e tij të dalluar ishte durim. Moshut Sahibi shkruan se sikur e kam të gdhendur në mendje gjendja e tij e asaj dite, kur dhëndri i tij amerikan kishte rënë martir në një atentat gjatë grabitjes në shtëpinë e tij në Amerikë. Atë ditë kishim ceremoninë vjetore të shpërndarjes së çmimeve në Xhamia Ahmedia Gana. Abdul Wahab Sahibi kishte mësuar këtë lajm të trisht pak para se të nisej për program. Dije se vajza e tij kishte mbetur e ve, e sigurisht ai duhet të shqetësohej për këtë. Vajza e tij ishte e re me 3 fëmijë, por ai qëndroi në program për 3-4 orë dhe nuk shfaqi asnjë shenjë që mund të sugjeronte se kishte ndodhur ajo ngjarje. Kaloi gjithë programin me buzëqeshje dhe pas dite kur programi u mbyll, na njoftoi se kishte ndodhur kjo ngjarje dhe se dhëndri i tij ishte vrarë në Amerikë. Një rus Kanat Be shkruan
se në vitin 2008 ai mori pjesë në gjallësëranën e Ganës. Ai shkruan se Amir sahibi i Ganës më ftoi në shtëpi për darkë. Më tokoi në veshje tradicionale, më përçofoi në një mënyrë dhe ajo në një mënyrë të tillë që ajo lodhje 5 ditëve sikur u zhduk më një herë. Edhe sot kur shoh atë fotografi, unë ndjej nxehtësinë e duarve të tij. Një gjë më bëri shumë përshtypje. Presidenti i shtetit ishte ulur në karrigen e tij dhe një vullnetar mbante çadër për të mbrojtur atë nga dielli, pra flet për gjatë gjelsës. Ai e pyeti se cilën me radhë në të njëjtën mënyrë se a mos i lodhur, a dëshironi pakuj. Pra nderoi të pasurin dhe të varfrin njësoj. Në xhami afër shtëpisë së mysafirëve ku qëndronin, kishin shënuar vetëm me vija se mungonin qilima. Kur ai ktheu kokën për ta parë se a ishin të drejtë apo jo rreshtet pas tij, më pa edhe mua se s'kisha segjade. Ai duke menduar se do ta kisha vështirësi për t'u falur, Abdul Wahab sahibi mori segjaden e tij dhe më dha mua. Nga dita tjetër ai çdo ditë sillte 2 segjade me vete. Majid sahibi tregon se lidhja dhe bindja e tij ndaj sistemit të kalifatit ishte shembullore. Ai rrefeni ngjarjes se vitin e kaluar një herë ai erdhi në zgjura afër drekës, të gjithë hanin buk. Ai më tha se donte të fliste në Gan, donte të merrte telefon në Gan. Unë i thash Amir sahibi, Amir sahib, ju lutem hani buk e pastaj telefononi. Ai u përgjigj, jo, huzuri sapo më ka dhënë një porosi, e unë duhet t'i përcjell atë me një herë që ata fillojnë zbatimin e saj. Buka mund të hajtë edhe më vonë. Kështu që telefonoi, përcoli mesazhin dhe kërkoi që të përmbushet detyra me një herë dhe të raportohet. Ishte aq modeze i përulur se nëse gjente në zgjurë dhe Majid sahibi duhet të vinte her pas here, ai qohej në këmbë dhe thoshte, pra sa herë që hynte Majid sahibi në zgjurë, ai qohej në këmbë dhe thoshte, ju jeni shefi ynë dhe ne duhet t'ju respektojmë. Një herë stafi i zyrës së Tapshirit hante buk dhe gjella ishte pak më i kripur. Majid sahibi, nga që vuan nga tensioni, nuk përdor kripën. Abdullah sahibi u qua qetësisht, shkoi në dhomën e mysafirëve, mori bukën e tij dhe i dha Majid sahibit, duke thënë se unë kam provuar dhe ka shumë pak krip. Pra të tillë janë ata që sipas porosisë së Kuranit u japin e përsi të tjerëve mbi veten. Kureshi Daud sahibi, i cili ka qëndruar në Gan për pak kohë dhe ka shërbyer si misionar rajonal dhe përgjegjës për letërkëmbimin në gjuhën urdu, shkruan se Abdul Wahab sahibi me çdo kënd sille me shumë dashamirësi dhe dashuri. Një herë kisha shkuar në Pakistan me leje. Kur do të kthehesha, unë kisha lajmëruar dikë se avioni do të ulej në orën 11 të natës, kështu që të vinte për të na pritur. Kur zbrita nga avioni dhe dola jashtë, mbeta i habitur, sepse Abdul Wahab sahibi më priste në aeroport në atë orë të natës. Më ndihmoi që të kaloja migracionin dhe pastaj me lutje më përsoli për destinacionin tim. Ai më mësoi mënyrën e të shkruarit letrat drejtuar kalifëve. Nganjëherë duke shkruar raporte apo letra bëheshin gabime. Edhe kur unë përdorja korrektor për të rreguluar ato gabime, ato lapse, ai më thoshte se jo kështu. Duhet të shkruani këtë letër sërish nga fillimi, sepse një letër e tillë tregon mungesën e respektit ndaj kalifit. Mirza Nasir Ahmad sahibi shkruan se asnjëherë nuk e shtynte punën për momentin tjetër. Punonte me shumë pasion dhe nuk ngrihe derisa mbaronte detyrën. Po kështu ngarojonte edhe të tjerët. Një herë kishim një aktivitet në qytetin Vah, një vend 3 apo 400 km larg qendrës së xhamatit. Ai mori Mirza sahibin me vete. Rruga ishte pa asfaltuar dhe në gjendje shumë të prishur. Megjithatë, kur mbritëm atje pas kësaj rruge të mundimshme, morëm vesh se aktiviteti ishte anuluar. E ndonë se udhëtimi ishte tejet i mundimshëm, ai nuk shpreh as pak ndonjë pa kënaqësi. Ndonë se drejtori i shkollës kishte quar lajmërim, por sistemi kavllor ishte i tillë se ai nuk u njoftua. Po kështu, shumë nga ata të cilët kanë dedikuar jetën më kanë shkruar
se kishin shumë vështirë të gjenin qumësht për fëmijët e tyre, ndërsa Abdul Wahab sahibi më njëherë merrte masa dhe u siguronte gjëra të nevojshme. Më ka shkruar edhe Majid Bashir sahibi, edhe doktor Abdul Khalid sahibi shkruan se njëherë kur u takua me atë në Arabua, nuk nifnim njëri tjetrin, dhe unë i tha se unë jam djali i Maulana Ghulam Bari Saif sahibit. Atëherë ai u ngrit edhe një herë dhe ma përqafoi dhe tha, ju jeni djali i mësuesit tim, dhe u soll shumë me shumë respekt ndaj meje. Khalid sahibi nga redaksia e gjuhës ruse më ka shkruar që një herë unë i thash se unë kam ardhur nga Rusia. Atëherë ai më tha që ju jeni me fat, you are very lucky person, ju jeni njeri me shumë fat. Unë u habita dhe pyeta vetes pse më thot kështu. Atëherë më tha që ju jeni me fat sepse Mesih premtuar selam, një profet ka bërë profetësi se aty do të përhapet xhamati do të xhamati të ketë progres të jashtëzakonshëm dhe do të ketë zhvillim të veçantë. Prandaj ju jeni me fat sepse jeni pjesë e këtij profecie. Prandaj nuk ishte vetëm besim dhe bindje, por edhe shprehje atë besim që kishte, edhe përgëzonte ata misionar që kishin shkelur atë tokë, sepse edhe duke shkelur atë tokë edhe ata do të bëheshin pjesë të historisë. Malik Muzaffar Sahib shkruan për sa i përket lidhjeve të tij politike dhe ndikimit të tij në arenën politike, ai shkruan se një herë ne shkonim për qytetin Tema, edhe në rrugës kishim një barierë, aty shiteshin gazeta, edhe unë mora një gazetë për të lexuar. Në faqen kryesore ishte foto e Abdul Wahab sahibit. Unë e pyeta misionarin vendas se çfarë është kjo. Atëherë ai më njoftoi që vetëm para pak javësh ishin zhvilluar zgjedhjet e përgjithshme në Gan dhe ndryshimi midis partisë në pushtet dhe opozitës ka qenë mjaft i vogël. Edhe kishte frikë për rrëmuje dhe për prishjen e rendit. Prandaj Wahab sahibi kishte ftuar përfaqësuesit e të dyja palëve për këllimin e pushtetit në mënyrë patsore. Edhe kjo lajm që është ka dalë në gazetë është në një farë mënyrë është një shprehje e mirënjohjes ndaj tij nga populli. Shumsha sahibi që është misionar në Amerikë shkruan me që kishte shërbyer edhe në Gan, ai shkruan që një herë mua më transferuan në Sierra Leone. Atëherë aty ku shërbeja, në atë qytet ku shërbeja unë, një delegacion nga ai qytet erdhi tek Amir sahibi edhe kërkoi që mua të më linin të shërbeja po në atë qytet. Wahab sahibi tha, presidenti i xhamatit dëshiron dhe synon vetëm progresin dhe rrugëzimin e xhamatit, që xhamati të ketë zhvillim, të ketë mbarvajtje. Po kështu edhe presidenti dhe amiri i shtetit synon dhe dëshiron që shteti i tij të ketë zhvillim dhe të ketë progres, ndërsa mbi të gjithë është kalifi i Mesihut të premtuar selam. Ai dëshiron dhe synon që të gjithë bota të ketë progres. Prandaj ai e di më së miri se kush është njeriu më i përshtatshëm për cilin vend. Prandaj nëse ai po transferohet nga Gana në Sierra Leone, atëherë kalifi e di që ai nevojitet në Sierra Leone dhe shërbimet e tij kanë më shumë nevojë në Sierra Leone. Prandaj nëse ne i shkruajmë kalifit që ky misionar të vazhdojë të shërbejë në këtë vend, atëherë kjo është shkelja e respektit dhe është mos respektimi ndaj kalifit. Pastaj ai i shpjegoi dhe se si duhet të respektonin porositë e kalifit, edhe pastaj e shpjegoi që çfarë ishin bekimet dhe rëndësitë e kalifatit. Mubarak Siddiqi sahibi nga Londra shkruan që
ai shkruan në ngjarje se një herë Abdul Habadim sahibi erdhi dhe hyri në taksin time. Dhe më tha, më porositi që të nisesha për në xhamin e Londrës. Unë nifja shumë mirë, po ai nuk më nifte. Edhe unë nga shaka, siç i ka zakon, unë i thash, pse po shkoni në këtë xhami? Se ajo është xhamia e Ahmedianëve. Vehab sahibi vetëm me të dëgjuar këto, më tha dhe më filloi të bënte tabligh. E tha që ne sipas porosive të profetit sallallahu alaihi wasallam, ne jemi bindur që Mesihi premtues sallallahu ka ardhur, edhe ne pas studimit të deklaratave të tij, ne kemi pranuar atë, ndërsa ju jeni ndenjur dhe nuk po pranoni. Atëherë qëndroi kur mbritën në xhamin e Londrës, aty qëndroi për disa kohë, për mjaft kohë, edhe vazhdoi të bisedonte me mua. Unë me shaka i thash që unë kam dëgjuar që ju keni shahadetin tjetër. Atëherë ai më tha, jo, shahadeti junë është la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pastaj më kapi për dorë, e tha, hajni, jeni brenda, jeni në xhami, të tregoj si është shkruar në xhami, është njësoj siç ju kam thënë. Megjithatë, unë pas shumë kohësh, unë i thash, unë ju njoh shumë mirë, ju respektoj jashtëmase shumë. Unë jam ahmedian, edhe unë thjesht po bëja shaka. Atëherë ai qeshi e tha, po të mos kisha treguar këtë, unë do të kisha kapur dhe do të kisha quar me forcë në xhami, edhe të tregoja si është shahadeti atje. Në kohën e kalifit të tretë rahimullah ale, ai u caktua për pak kohë amiri i Rabuas. Edhe kur kalifi i tretë kishte shkuar në Rabua, nga Rabua kishte shkuar në Islamabad për disa ditë, atëherë caktoi Wahab sahibin amirin e Rabuas. Kjo gjithmonë kur e tregonte këtë emocionohe, edhe thoshte që edhe mua më ka treguar disa herë këtë ngjarje, edhe thoshte që kalifi i tretë rahimullah ale donte të jepte këtë mësim që disa persona nga Gana kishin këtë përshtypje që misionari i tyre ishte, edhe pse ishte shumë i aftës, shumë i zot, pse nuk caktohej amiri i Ganës, dhe pse vazhdon të shërbej një pakistanez si amir. Atëherë kishte, ai donte të më mësonte që ju bisedoni, ju flisni për Ganën, unë do ta bëj atë amirin e Rabuas, amirin e qendrës së xhamatit. Pra kjo kishte lënë një mësim shumë të çmuar Wahab sahibit. Vitin e kaluar dhe kur ishte këtu, xhamati i Ganës kishte vendosur që të mos zhvillohej xhelsa, sepse kishin probleme, kishin vështirësi në organizim. Atëherë unë kisha shprehur pa kënaqësinë time Wahab sahibi, edhe i thash Wahab sahibit që ju që keni ardhur këtu, edhe njerëzit kanë filluar të mendojnë kështu, çfarë po ndodh në këtë. Atëherë ai ishte shumë i mërzitur. Ai kishte një fytyrë të buzëqeshur, gjithmonë rinte me gaz, ndërsa atë ditë thoshte ishte vetëm rast kur e kam parë të mërzitur edhe me një fytyrë serioze. Megjithatë, ishte kjo mërzi dhe ky shqetësim vinte për shkak të dashurisë ndaj kalifatit. Pastaj kur shkoi në Gan, ai i porositi të gjithë anëtarët e Amilas të shkruanin letrat kalifit duke kërkuar falje për, edhe thanë që sigurisht do të zhvillojmë xhelsa vitin tjetër, dhe thanë që sigurisht do të zhvillojmë xhelsan, edhe pastaj ata zhvilluan xhelsan, edhe xhelsa me mëshirën e Zotit u bë më i suksesshme se sa vitet e kaluara. Pra ky ishte bindja dhe nënshtrimi i tij ndaj kalifatit, edhe vepronte si puls. Edhe Fahim sahibi shkuan që ai ishte njëri vetë mohues. Një ditë kur shkova aty, ishte edhe pse ishte sëmur, e pash duke larë enët në lavaman. Edhe unë i thash se më lejoni të laj unë. Edhe ai më tha, jo. Kalifi i tretë më kishte quar një herë në përpushime, më kishte saktuar të shërbeja në vendet rurale, edhe kjo më ka mësuar shumë gjëra, edhe më ka dhënë përvojë të çmuar në jetën time.
Ibrahim sahibi thoshte shkruan që ai kishte një besnikëri të sinqert ndaj kalifatit. Sa herë që vinte dikush nga qendra, një përfaqësues, ai respektonte, nderonte jashtëzakonisht shumë. Edhe unë vetë, siç kam thënë përpara, kam qëndruar në shtëpinë e tij për disa ditë. Ai kujdesej për gjëra shumë të vogla, edhe për ushqime pakistaneze. Jo vetëm për mua, por për çdo pakistanez që shkonte, ai kujdesej për të. Kishte një zakon dhe kishte një veti shumë të bukur që ai ngrihe për namazin e tahajjudit dhe falte në vafile. Një herë kishte ardhur për një rrugë pas një udhëtimi të gjatë në rajonin verior të Ganës. Rruga ishte prishur, edhe rruga dhe mjaft e gjatë, një udhëtim i mundimshëm. I mbriti në orën 11 të natës, hëngri buk, edhe kur u lirua dhe mbaroi ushqimin, edhe kur më doli gjumi pak më vonë, pash që ai ishte ulur edhe fale në xhami me një përkushtim dhe ngashërim. Ishte ora 1:30 të natës. Nuk e di se kur kishte filluar të falte namazin, kishte gjysmor apo më shumë, por pavarësisht nga lodhje, ai asnjëherë nuk braktisi dhe nuk ndërpreu këtë zakon të bukur. Një herë murabi sahibi, një murabi ishte sjell shumë keq ndaj tij, kishte trajtuar shumë keq dhe kishte folur rënd drejtuar atij para disa personave që nuk kishin të ardhur të xhamatit. Kjo më bëri më inatosi, edhe unë fola rënd dhe fola i thash që të drejtonte, të përmirësonte gjuhën. Atëherë ai tha vetëm kaq në gjuhën urdu që të lutem, kujdesuni edhe për këta, kujdesuni për respektin e xhamatit, për nderin e xhamatit. Edhe por mbajti heshtje dhe nuk foli asgjë, edhe pse ishte amir, ai kishte dhimbje dhe merakose vetëm për nderin e xhamatit dhe jo për nderin e vet. Ai më thoshte që janë disa misionarë që shërbejnë, edhe shërbejnë jashtëzakonisht shumë, ndërsa disa të tjerë nuk shërbejnë, edhe thonë vetëm kaq se nuk mund të bëjmë më shumë se kaq, ndërsa duhet të gjejnë rrugë të reja dhe shtigje të reja të tabligit, të përhapjes së mesazhit të Islamit. Ai nuk ishte asnjë lakmi ndaj xhamatit. Edhe kishte disa nitruall në Pakistan, siç xhamati në fillim u jepte çdo misionari apo punonësit të xhamatit jepte tokë. Edhe kur erdhi këtu, edhe duke parë shpenzimet që bëheshin për ilaçin e tij, ai më tha, për të kompensuar të shpenzime, sa atë truall që kam në Pakistan, unë dua të dhuroj xhamatit. Ai pra nuk ishte asnjë lakmi ndaj gjërave materiale. Ajo tokë që mund të kushtonte jo më pak se 2.5 milion rupi, ai i dha xhamatit. Pra edhe pas vdekjes së tij varrimi është bërë me shumë nderim, edhe me një protokoll shtetëror. Presidenti i shtetit kishte kërkuar që funerali të bëhej me një protokoll shtetëror, edhe gjenazja të fale në presidencë. Prandaj edhe funerali i tij ishte shoqëruar me polici, edhe nga ushtarët, me një nderim të jashtëzakonshëm. Pastaj disa ministra, vetë presidenti dhe zëvendës presidenti kishin shprehur për shtypjet e tyre për jetën e tij. Megjithatë kishin dhënë protokollin e plot. Aty ishin të pranishëm edhe lider fetar, të krishterët, të gjithë kishin shprehur për të. Misionariun që është edhe drejtori i Xhamia Ahmadias në Ghana, Farid Sahibi,
ai kishte folur për çështjen e jetës dhe të vdekjes në dhe filozofinë e jetës dhe filozofinë e vdekjes sipas në këndvështrimin e Islamit nga Kurani dhe nga hadithi, nga shkrimet e Mesihut e Premtues sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë është funerali është u përsoll me nderim të veçantë, edhe varrimi u bë në varrezën e musianëve në Gan, edhe kjo që ngjarje është trajtuar edhe në medien ganiane. Ai ka lënë pas bashortën e tij Maryam Wahab Saheba dhe 4 djem dhe 3 vajza. Allah i ruaj të gjithë dhe Zoti ruaj të gjithë ata dhe Zoti i bashkoft me kalifatin dhe xhamatin të gjithë pasardhësit e tij, ashtu siç ai ishte lidhur me xhamatin. Allah dhënë sabër dhe durim dhe kuraj të gjithë atyre pasardhësve të tij, dhe Allah lartësoft nivele shpirtërore të Wahab sahibit dhe i dhënë vend afër të dashurve të tij. Inshallah do të udhëheq në gjenazën e tij në mungesë pas namazit të xumas. के साथ इनको अल्लाह ताला के फजल से वहाँ से ले जाया गया और पूरा मुसियान घाना में इनकी तदफीन हुई। और मीडिया पे भी काफ़ी कवरेज हुई, घाना टेलीविजन ने पूरी कवरेज दी और स्ट्रीमिंग पे दुनिया में भी दिखाई गई। इनके पसमानदगान में इनकी अहलिया मरियम वहाब साहिबा और 4 बेटे और 3 बेटियां हैं, और अल्लाह ताला इन सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और खिलाफत और जमात से वैसा ही पुख्ता ताल्लुक़ रखे जैसा इनका अपना था और ये अपने बच्चों और बीवी के लिए चाहते थे। अल्लाह ताला सब्र और हौसला भी इनको अता फरमाए और वो आप सब के दर्जात बुलंद फरमाए और अपने प्यारों के कुर्ब में उनको जगह अता फरमाए। नमाज के बाद इंशाअल्लाह इनका जनाज़ा गायब भी करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.